thon Muhammed ibn Uadhi thot hadethetni imratun minet mutabidat kalet në ka tregu një gruja që i ka bo i badet Allah shumë e ka thon ra ejtu fi menami ke enni udkhiltu l'gjenna e ka mpa një ondër si kur kishtë ahin gjennet fe idha ahlu l'gjenneti qiyamun ala ebuabiha fa kur e pa në gjennet kejt ishin qun kom e kishin zbukuru gjennetin dhe po e pritqin dikan fe kultu ma shenu ahlu l'gjenneti qiyam fa i pyta qka është puna pse janë ngrit kejn kom kan po e presit ka thon fe kale li kailun mu këthi njani dhe mu përgjit dhe më tha kharaju jenë dhurune ila hadhil mëratil leti zukhrifet il gjinnanu li kudumiha kan dal me këshir ket grua cila do të vjen kur për ket grua zbukuru gjenneti dhe janë ngrit kom kejt me prit fe kultu me men hadhil mërat i thash kush është kjo grua që do të vjen në gjennet فقيل أمة سوداء من أهل الأيكة كظن أشني ربريش زشكان برين يفيندي تشتوت أيكن فلسطين يقال لا شعوان أكا أمن شعوان فقالت أختي والله فاش والله كيا موت رئيمة قالت فبينما أنا كذلك إذ أقبل بها على نجيبة تطير بها في الهواء فلما رأيتها نادي كظن دكي بونك تمابيت أردني كيا جروه e hi për me një deve të bukur dhe fluturon të njëll kaloj pran meje kër e pash këtë motrën ti me i thash ja uhti e ma të rinë me kene min me keni oj motra ime as po më shef se ku jam une edhe ku jeti felau dauti li me ulaki fel haqeni bik ka thonë mu kon të kishe bon do allaut që të mbjere dhe muet e ti fe kalet fe të besemet i leje ve kalet Tha më shiqoj, u bos qesh dhe më tha Lem jenë el awanu li kudumik Walakin ihfadhi anni thnetejni Ska arë koha që ti me arë të na Tha po mësoj disende Mësoj di porosi që po ti jep Edhe ti kishen kujtes gjoher E para prej atinve tha ilzimi El huzne kalbek Tha gjithmon që esh i mërzitëm Në zemrën tonë dhe ta kishen kujtes Allah më sëpërnatale Wa kaddemi mahabbetin la ja la hawak dhe jepi për parësi dashurisë Allahut urdhave të Allahut para epshis dhe dëshirës tone wala je durraki me ta mutti e nëse e bëpron kështu sa problem kur të vdith sa problem për ti